spomni. Antonio? Antonio? Nuk që bërë kejtë masinit dhe mua për vizit. Së ma mori mendje se du të gëzon të vizit e ti o bej. Ash një lebur të madhë dhe madhë, po bishën e kishë sa jadi. Nuk duhet të kishë parë nga bishti, po nga koka. E pranoni që kjo është abetarja juaj? Po. Si u randor? Ma dërgoj një mik nga Bukuresht. Po kush u asoli? Një udhëtar nga Beratia, Skrapari. E mbani më të emrin e ti? Jo, asë emrin, asë fëtyrën. E dini që këto libra janë ndaluara me ligjë? Edhe ju, zoti gjykatës, duhet ta merrni parasysh se unë jam mësues. Dhe më intereson çdo libër shkollor në çdo gjuhë që të më vijë. Aq më tepër që kanë gjuhën tonë. Dorëgja juaj si mësuesi greqishtës më ka habitur. Nuk ju pëlqeu rroga apo profesioni? Kjo rroga që e mirë dhe profesioni sa më i mirë. Tjetër gjë më shtyri ta bëja hap. Më duke prapsi të mësoja fëmijëve një gjuhë huaj, pa u mësuar së pari gjuhën e nënës.